Shtimi i një institucioni të ri kulturor, si që është një teatr, nënkupton një hap të ri në zhvillimin e kulturës në vendin tonë. Me emrin e aktorit Faruk Begolli është emruar teatri i kolegjit AAB, i cili u hap me shfaqjen Profesor, jam talent se jo mahi. Drejtoresha këtij teatri, regjisorja Burbuqe Berisha, tha se hapja një teatri ka rëndësi shumë dimensionale. Në kohën kur digitalizimi na ka përfshirë të gjithëve dhe ka thellësisht jemi pjesë e telefonave të mençëm, një institucion si OAB-ja ka vendosur që të vjenë në mesin e vetë, në vatrën e vetë, jo ma pak se një artë që thash ma herët, të vjetrën, e ajo është teatrin. E pranishme në hapjen e këtij teatri ishte edhe bashkëshortja e Faruk Begollit, Zoja Begolli, e cila tha se ky moment është i papërshkrueshëm. Nuk kam fjalë ta përshkruaj këtë moment kaq emocionues. Mendoj se Faruku e ka merituar një nderim të tillë. Me këtë rast u bë e ditur se ky teatr do të ketë repertor të rregullt, ku shfaqjet do të jenë për të rritur dhe fëmijë. Teatri AAB Faruk Begolli, i cili ka kapacitet prej 400 ulësesh, u cilësua si një ndër hapësirat më të përshtatshme për ta ushtruar artin skenik.